Nëse duam ta zvarisim procesin e integrimit, atëherë nuk na duhet referendum. Mundemi ta zvarisim punën si deri tani. Mundemi ta prolongojmë edhe për 30 vite të tjera. Por numri qytetarëve që do të qëndrojnë në Maqedoni do të jetë edhe më i ulët që të mund t'i ndjejë rezultatet e arritura. Politikanët të mos mendojnë vetëm për karrierën e tyre politike, por të ulen dhe të bizedojnë me argumenta, porositi analisti Albert Musliu. Në Maqedoni të gjithë mund të bëhen politikan, diplomat, por për tema të këtilla të ndjeshme, se cili duhet të qaset me seriozitet në fush veprimin e ti. Nevozmozhne e teoretski da se izvede to toku brzo, za da se odgovori na istoto se i referendumot si ima procedura, a ne gledam pričina vo ovoj slučaj da ima referendum. Ja poprvo bi pretpočital da ima seriozna debata vo parlamentu, koja što donese jedna deklaracija koja beše prifatena od site strani vo našiot parlament i da stanat malce odgovorni i da se povrzat so taa deklaracija. Propozimi nuk mund të kaloj në qeveri, duhet të shqyrtohet edhe në kuvent, të marrë mbështetjen e shumicës e kualifikuar dhe të bëhet i qëndrueshëm e i zbatueshëm në të ardhmen. Thot Marko Troshanovski, në pyetjen a duhet të mbahet referendum, a ju përgjigj. To e posturna opcija që treba da se razgleda. Predlogot e për tako, to je isključitelno važen za naš državu i nasokat po kërështu ki se razgleda opštjeskoto në narednata dekada barem. Kryetari i Lidhjes Demokratike dhe partneri i koalicionit të qeverisë, Pavle Trajanov, kërkon referendum për propozimin francez dhe mendimi i qytetarëve të jetë faktor përfundimtar dhe vendimtar, i cili sërish duhet të kaloj përmes një sër filtrash.